gjithëve, sot është vlogu im I tretë në YouTube, kam ardhur në Itali, po që mendova që këtë periudhën 3 ditore ta përmbledh në një video. Sot kam ardhur, në mëngjes kam arritur. Shëndet! Dhe paradite kemi bredhur në për trena, tash që kemi ardhur në shtëpi. Po. Kurse tani, unë sa po jam zgjuar nga gjumi, sa është ora? 6:50. Mas dites, dhe të çojmë, do bëhem gati dhe do dalim. Kështu që shifemi në vazhdim. Shëndetje. Çka ka? Mos I bëjmë reklam. Pero. Këto hedhësh sot. Pero. Urdo, që nga pagetimi shekullor, nuk e di domethënë. Këto hedhësh sot? Ç'm Unë them hidha të Black Opium Overhead. Tak. Po ti Marisa këto hedhësh? Dior. Miss Dior? Po kemi outfit of the day. Tani do dalim, ha? Bluzën time. Ha, të gërë bluzën. Super. O Marisa, do dalësh? Ja, presim. Presim gjithë YouTube-i për prej ty. Hajde, bravo. Afro, tregu pa kamerës. Hajde një tash. Sot shofere kemi Dakshejan me makinën e saj modeste. Mercedes-Benz që I kemi harru dhe xhamat hapur. Ma që të rishim në fote mine, pëstaj. Pasi shkuam për një xhiro në McDonald's, se morëm një akullore, tani do ikim, që ti kishte emrin ai restorant? Rab, atje ka burgera, ka mish, ka... Unë tash I kishte dhe muzikë, pas besoj. Ja, Klevi, ku është? Se si? Ja, ku Do ju a tregoj. O, Sasa! Tani Sasa është një vend këtu në kasino që bëjnë sanduiça dhe e ka atë sloganin që vën bizneset e ka first class sandwiches, ashtu I bie anglisht. First class sandwiches. Dhe po, nuk ka vetëm në Tiranë trafik, urdo. Nuk ka vetëm në Tiranë. Atje... Por ju thash që këtu ka trafik, pa ma këtu ka parkim pa lek. Në Tiranë s'ka parkim pa lek, duhet gjesh në përlagje. Mund të tregosh pakimin time? Jo, targën nuk e tregojmë. Censur. Po patate që janë fenomen. Mi amore. Por favore. Jemi rrugëve, po gjejmë akullore prap. Po Marisa po na sorollat pa kuptim. Jo, se ne po bëjmë një xhiro në kasino të rejtim atë që henga. Po, unë kam lënë cigare në këto momente, kam 4 ditë, edhe dua patjetër që të ha diçka. E kupton?
Dua kullore, dua kullore. 3 minuta da. 300 lekë. Marisa, po që e mbyllur akullorja? Ja, nuk e kemi. Qa do bësh, po që e mbyllur? Ka kullore tjetër. Ku? E ka lumë të mija. Ta ajo që kishin ardhë mizat rreth akullor. Ati unë ndje ka keq. A? Ati ku ndjeve të keq? Që kishte ajo? Bjelle. A? Që emrin. E, Gringarde. guarda kullorja, guarda. Marisa, guarda qua. Ta shi gjithë njerëzit po na shohin neve se unë jam me kamerë në dorë. Po kujt i plasi, e kupton? Tu pas ka parfum. Ciao Ne siamo amici. mangiando il gelato. Kemi marrë akullore me Dubai Chocolate. Seriozisht e ke? Oh. Ishte me Dubai Chocolate, kurse kjo tjetra është Kinder Cereali. Kinder Cereali edhe me pana. Kjo është kum vezë, është po ne. Da kemi do panna, që është panna. Buono? Se ke buono? Është thjesht ka shije çokoladë dhe Me kadaif? Nuk ka fare shije pistake. Vërde? E buena është i mirë, që kinderi është i mirë. Ha. Qysh është? Top? Ke buono? Marisa tha dua ujë. Dhe shqipe Vetë Marisa ka pirë këtu, sa ka pirë me 3 sekonda. Gjysëm litri. Dhe qik. Faleminderit, Marisa. Mund të pi në fotograf. Pije. Tani po. Mund të pi të pi ujë. Na ka hyrë zëllonja në dom. Në sa është ora? Ora është 1. Po, 1 natës. Jemi nga dita tjetër. Sot do nisemi për Rom. Në orën 7:30 kemi trenin dhe është ora 7. Tani kemi ardhur të ham mëngjesin në McDonald's. Ti ke një, po pse thoni cornetto, jo brioche? Cornetto është. Cornetto con pistacchio, cornetto con cioccolato. Cioccolato. E un caffè. E un caffè, per favore. Tani ndruam shtëpinë edhe jemi gati për të nisur për qendër të Romës. Do shohim Koloseun që kemi parë 4 herë, do shohim Fontana di Trevi. Kështu që na ndiqni. Kur themu që kushërira ime jeton mes luksit, shife qik. Shife pak hyrjen. Do të ndërtesën që ka shpinë. Në dakle? Jeton apo jo në luks? Hape dera vet. Opa. Nuk ta dilte Giro d'Italia në Tiranë, ne kemi dhe në Rom, patjetër. Po vdesim. 40 gradë. Tu në Rom, Aha. bicikletat, po na çajnë bibip. Alessia, si ndihesh që ka ardhur në Rom? Ha? S'ka fjalë. S'ke fjalë. Jo, është shumë vapë. Do na bjej të fikt. Sot gjithë bota pas ka zgjedhur të vinë në Rom. Ndërkohë ne po vdesim për bukë. Po gjejmë daklia, nuk e di ku po na çon. Jemi të vdekur. Shihemi kur gjejmë bukën.
vlogu. Këto janë makaronat carbonara që janë ngjitur, janë ftohur, janë bërë nuk e di domethënë, po paktën hahesh. Fontana di Trevi që ka full me njerëz dhe ka njerëz që presin në radhë për të futur poshtë, po ne nuk zgjodhem. Fok majo. Ka që ndodhë kur rri gjithë ditën në diell, 40 gradë, da Klea është bërë si patate e kuqe. Hello, nga dita e tretë, dje nuk kam filmuar shumë sepse nuk isha baterin telefon e para. Dhe dyta nuk është se kemi bërë një gjë super interesante, vizituam disa nga vendet më bukura të Romës, siç është Koloseu e tjerë që kam kapur me video dhe do i vë këtu. Hëngrëm drekën dhe mbas dite kemi dalë xhiro rreth qark Romës. Kemi ulë në një lokal, kemi pirë diçka. Dhe kaq domethënë, derisa na ikën kushëriat e tjera që ishin në Firenze, sot jemi në Rom prap. Dhe do marrim pak më shumë kohë të futemi në për dyqane e tjera, kështu që vazhdoni ta shikoni këtë vlogun. Sa po kemi ardhur tek Piazza di Spagna, do i marrim dyqanet me radhë, po nuk e di se sa do blejmë, nuk e di a do blejmë në gjë, kështu që shihemi. Shikoni pak sa njerëz ka, nuk e kur... Pasi bëm ca dëmë ekonomike, tani kemi ardhur për të ngrënë drekën tek një restorant që i shërben makaronat me tigan. Do ja tregoj pastaj dhe do i tregoj çka kam blerë kur dikin në shtëpi. Kishin makaronat që unë ju thash, siç e shikoni vinë me tigan. Janë super të mirë, është hera e dytë që vi këtu. Dhe e ka emrin, si ka emrin? Pietro al Pantheon. Okej, do ja lë emrin këtu që po erdhët në Rom të kaloni. Tani kunatit tim 26 vjeç, hape pak të këtyre. Ishim të Hemlis dhe zema këtë Pokemoni. Të shfiksu me këto Pokemonat, sidomos me Pikachu. Dhe mosha është 7+. Kush ishte ai që nuk do blinte? Tani do t'ju tregoj çka kam bler sa po erdhëm në shtëpi. Dhe gjëja e parë ndaluam tek Guess, sepse unë do të bëj një dhuratë motrës. Kemi këtë çantë që vjen me dust bag-un e vet. Dhe do ja tregoj vetëm kështu jashtë, nuk do e hap sepse do ta hapi ajo vet. Është super e bukur. Tjetër tek Guess bleva një portofol. Është këtu. Edhe më nevojite një portofoli vogël që mos dinte shumë vend. Ka xhepat për të shkoqura dhe është cute, është i vogël. Minimalist. Vazhdojmë me diesel, që nuk e di si ma dha truri ta bia këtë bluzën. Vjen me paketin, as nuk e kam hap fare. No. Po e ha për juve. Është kjo bluza. Është gri e thjesht. Po që ishte super e bukur. Këtë e kapa 95 euro, kurse çanta ishte 155 dhe portofoli 60. Kjo ishte 95. Dhe nga Henry, si që të regova për kunatin tim, kam bler këtë Pikachu që ishte me 211 pjesë, është paka shumë si Lego, por nuk është Lego, është me këto formuse. Edhe, sepse ai është shumë i fiksuar me Pikachu. Harrova gjën më të rëndësishme, gomardare Guess. Tani ajo goca atje që ishte ma dha dhurat, ishte 0 euro, ishte dhurat që bleva të dy gjërat e tjera dhe do e hap ta shoh se jam shumë kurioz si duket një gomardare firmato. Që ka e madhe? Shqipe sa e madhe është. Edhe ka logo në Guessit. Ku është? E ka nga nga tjetër? Oh? Pa. I ka dhe këte nga nga tjetër. Po shqipe sa e madhe është. Do lahemi në komardare Guess.
Tani kemi marrë metron, do marrim trenin për në Fiumicino, për në aeroport, sepse në orën 11 kemi fluturimin. Ora tani është 7:30. Është ora 7:30 dhe unë në orën 9 duhet jem në aeroport. Sa po erdha tek treni që do më çoj tek aeroporti, është 40 minuta larg, në orën 8:05 niset, unë sa takova kushuriren dhe shihemi tek aeroporti. Kishte super shumë njerëz dhe po, avioni u nis 1 orë me vonesë. Gentlemen, once again, please proceed to your assigned seats without... Do thonë juve nga gjithë ky udhëtim ku e gjeti Klevi internetin. Atëherë siç e dini unë gjithmonë përdor super sim kur i kja shtetit sepse ka internet super të shpejt deri në 5G që mbulon deri në 75 shtete të botës. Do ju vë këtu aplikacionin, emrin e aplikacionit dhe gjithashtu paketat që mund të blini, thjesht me një klikim dhe mund të aktivizoni për 1 minutë. Këtu keni komplet paketat dhe do shihemi në vlogun e radhës, nëse unë do jem më aktiv në YouTube. Mirupafshim dhe shumë faleminderit që ndoshit këtë video.